Të dashurit e mi më ka pëlqyni fjallë e një të riu dje që ma ka thone, po kam dëshirë këtë ditë gjumaje me nda me juve. Tha, Hoxha Fendi, ka marrë në përfundim nga gjitha ato ligjërat, ashtë ka i kam dëgju dhe po i ndëgjej vazhdimisht prej teje, ka marrë në përfundim se vapi më i madhë, se vapi më i madhë është për kushtimin ndaj familjes. Çdo sen që të bajsh tjetër, është më me pak peshë se sa për kushtimin ndaj familjes. Andaj o ju tri, o ju treja, për kushton ju prindërve, për kushton ju bashortëve t'juja, për kushton ju fëmijëve t'juj, vëllezërve, motrave, farefisit, të juj, njerëzve në përgjithësi, se kjo është shpërblimi më i madh. Kjo është e para. Mësim tha që e kam përfituar prej teje.